Krocera e nivelit më të lartë të luksit, World Travel, mbriti në portin e Durrësit me 150 turist amerikan, kanadez e të tjerë. Krocera që i përket turizmit elitar u bregëzua në portin më të madh të vendit dhe është një nga krocerat e luksit në botë, tha Taulant Alikaj, kapiteni i portit të Durrësit. Krocera World Traveler është tani e më e re e Atlas Ocean Voyages, e cila bën udhëtime kryesisht rrethit polar. Është një kompani e cila ofron turizmin e kroqerave të luksit, pra këtu janë sot rreth 130 turist me një kapacitet të kësaj kroqere të 150. Pra këtu është niveli më i lartë i luksit të një kroqere që ka vizituar në njëherë portet e Shqipërisë. Prodhimi vitit 2022. Kryesisht turistët janë amerikanë, kanadez dhe australian. Sipas kapitenit, kjo është era e parë që kjo krocer vjen në vendin tonë dhe ka planifikuar të vi dhe dy herë të tjera në muajin korik në portet e Sarandës dhe Vlorës. Atë ka planifikuar dhe një vizit tjetër në portin e Durrësit dhe në portin e Sarandës. Gjithashtu dhe për vitin tjetër ka konfirmuar vizitën në portet shqiptare me njërë nga anijet e kompanisë, jo kjo anije. Për kapitenin, ky është një vit turistik i mbar për sa i përket krocerave. Duhet themi që është një sezon i mbar. Nga viti në vit nuk kanë krahasime më njërat me tjetrën. Porti po vizitohet vazhdimisht edhe nga krocera dhe nga jahte luksi, të cilët kanë prenotuar vizitat e tyre në jo vetëm në Durrës, duhet themi, por edhe në Sarandë, Vlorë. Gjatë qëndrimit disa orësh, turistët vizituan Durrësin, Krujën dhe Tiranën, e ndërsa turizmi elitar po shtohet në qytetin antik të Durrësit. Muzeu më i rëndësishëm i qytetit, siç është ai arkeologjik, vazhdon të qëndrojë mbyllur si pasojë e rikonstruksionit, punime të cilat nuk dihet se kur do të përfundojnë.